Jo, është e vërtet, jemi tu gjiru dhe është edicioni festive emisionit prive e nisa në këtë form, sepse bashkë në vazhdem, pasi që i pam dhe i dëgjuam një numër të konsiderueshëm të artistëve shumë të dashur për ne në storjet paraprake, është momenti i fundit i cili gjithmonë ju sjell gabimet e kësaj këto. Edhe unë jam njëri, edhe unë gaboj. Dash në emision, dash edhe në jetë. Mirë po shpresojmë që në vitin 2020 të bëj sa më pak gabime në emision e sa më shumë gabime të tërkon. Indjekim bashkë në vazhdim, mos ta zgjati shumë. Ku jam? Ata në na u dhe marë, që am pas ka je me këtu si shqiponjë. Për të gjitha detajet rreth këthaj. E tani në rubrikën tonë të përjashme Qitja Pikën, vjen aktore, nuk e di emrin. Oj, Luli e plumi i bërët. 3, 2... A jem të shku, vlo? Po që ajo ka ma bit, hesh ma pej syve! Ku jam se përman zënë koma komën? Ne. Në rubrikën tonë jo, po në intervjisën më të shkurtër të privesa, po ato 60 sekonda për mbrëm... Sekonda! Për të nga treguar më shumë se cila ishte arsyeja. E vendosis e tine, e është vendosis, jo vendosis, fajne. Për detaje më të cishme, rreth projektit dhe këngës, akoma të dy e... Dy. Me këngët e sajtë të gjitha, po thuajse të cilat ishin hite. Edhe njerë, po thë një gjithë. E tani në rubrikën tonë të përjashme Qitja Pikën, vjen Gjalli dhe Vëllau, edhe njerë Gjalli, i Sabriz Vëllau i Ermalit, edhe emri një arroba. Përshëndetje të dashur miqtë e emisionit prive edhe njerë se këqyra vetë në ekran. Edhe njerë, o Gjalli. Matë, më falë se unë alë ku për mbrëmi në sëndme në pyetje tona provokative, do të përgjigjet do njeta, të shëkom bë emri në vla. Pse ka të ndaluar të hynë në Prishev? Prishev, jo po Prishev. Materiali radhës ju tjerë, o, e dyni. Materiali i radhës, hajde dhe njerë. Por detaje më të holësish me rreth, Luj. Me një prej këngëtarëve më të dashurëra dhe më... Pinky Fojet, viqpak, viqpak, viqpak. Qatja jo, më ne pëse po përzi është e? Prive.